Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Do të kemi sot të ftuar në programin ton një personalitet që i ka dhënë shumë artit edhe kulturës shqiptare. Ai është skenarist, regjisor, aktor, është themelues të filmit Vizatimor Shqiptar, mund ta themi me bindje të plotë, sepse ka kontribuar, ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ndërtimin e kësaj kategorie kinematografike në vendin ton, prej vitesh duke realizuar filma vizatimor të jashtëzakonshëm, të cilët në memorien ton janë ende të freskët, por edhe duke vazhduar sërish në kuadrin e vizatimit, duke realizuar karikaturat e tij tashmë shumë të famshme. Sapo ka çelur ekspozitën e tij të radhës, të titulluar Tre kamber në një der, me shumë humor edhe nga titulli i duket, se çfarë përmban kjo ekspozitë me karikatura, do ta zbulojmë pas pak kur ta kemi atë në studio. Me shumë kënaqësi si gjithmonë e pres zotin Vujar Kapexhiu. Mirë se erdhe, Duart Rokas, vetëm unë se s'kemi publik, i dashur Vujar, më vjen keq. Faleminderit, Duart, rritja jote është një mrekulli. Të falenderoj shumë. Është kënaqësi që të kam në studio, të komplimentoj për pamjen se kisha parë ndonjëherë me mjekër. E po. E me mustaqe. Covid-19 na solli. Mungesa e berberve bëri që të lije mjekër, me ç'po kuptoj. Jo, po, ndoshta ishte edhe kështu ditë e parë në karantinë, ditë e dytë mjekra filloi të rritej në shtëpi, jam që jam, kush po përtoj një herë duke u rritur pa nga pak e kupton, duke thënë, as po e lë mjekër. Edhe kështu. Jam e sigurt që ke marr shumë komplimente ama. Jam e sigurt. Duhet kesh marr komplimente, mendoj. Tani që kemi filluar të dalim, të lëvizim, të takohemi. Ka komplimente. Vetëm zonja ime thot, a man kërdo e gjithë. Të shkon duke është bukur mbaje për cako, e? Atëhere, një pëlqim edhe nga ju, e kupton, sy ka që sprovuar, pa dyshim që duke do të mbaje. Dhe ekuilibron pasaj një munges për cilën ti ke bërë humor gjithë jetën, por kam për të vëgjë është momenti. E disi duke shumë, sigur e kam thuj kokën më rapqë. Pasaj, zonja ime do i dhe, ka thënë fjalë mirë Rudina, nuk e zgjon. I shkon me sigurinë dëgjon tani edhe do duroj edhe ca me mjekrën. Do falenderoj shumë edhe një herë Bujar që je në studio, kënaqësi që të kam si gjithmonë këtu me humorin e vetë që e karakterizon edhe me energjinë e vërtet pozitive. Urime për ekspozitën. Ekspozita më e fundit sërish me karikaturat e thumbuese të Vujar Kapexhiut, të titulluar Tre kamber në një der. Karikatura të cilat çfarë të frymëzoi këtë herë? Po në vazhdimësinë që çdo ditë bëj një karikaturë e cila botohet në gazetën MAPO, u bën vite që botoj në këtë gazetë, dhe pash në një moment caktuar që ishin bërë shumë karikatura, po thuaj se prej 20 vjetësh, për tre krye bashkiak. Fillojnë me Ramën, me Bashën dhe me Veliaj. Dhe në një moment caktuar, më kujtua edhe një batutë ose një ilustrim që dikur kam pas bërë në romanet e Qamil Buxhelit, ti shkrimtari të shkuar të humorit, që thueshin tre kamber në një derë. Sepse lidhjet kjo, ndoshta kamber e kanë lidhur me fjalën derë, por në kuptimin edhe atje ka qenë në romanin e ti, Karriera e Zotit Maksut, kanë qenë tre vetë që deshën të marrin karriken e krye bashkiakut. Pra ne thonin tre kamber në një derë, po mund t'jenë dhe tre dhëndur në një derë, o burra kush të marri. Këtu ishte sulmi për karrike. Dhe për këtë karrike, për mua ishte shumë bukur, grumullimi të gjithë këtyre karikaturave, për të bërë ekspozitën me këtë titull, Tre kamber në një derë. Një ekspozitë e cila vetëm para pak ditësh është promovuar, ne kemi qenë aty me kamerën tonë, kemi xhiruar, le të ndjekim materialin. Tre kamber në një derë është ekspozita e fundit e aktorit, regjisorit dhe karikaturistit të njohur Vujar Kapexhiu, e cila u çel pas ditën e së martës në sallën e muzeut historik në kryeqytet. Gjithmonë përmes artit të tij të karikaturës, në fokus kanë qenë politikanët, edhe kësaj herë referuar shprehjes popullore të tre dhëndurve në një derë. Për karikaturistin e njohur Vujar Kapexhiu, tre kamber në një derë janë tre kryetarët e fundit të Bashkisë së Tiranës. Sigurisht për çdo artist është e veçantë dhe e mirëpritur, domethënë hapja një ekspozite, sepse është konkluzioni, është puna shumë vjeçare e tij dhe pret se si do ta presin vizitorët këtë ekspozitë, sepse edhe vetë vizitori
kur ta shohi çdo karikaturë, ai shikon veten e tij, shikon dhe mendon veten për këtë problem, për këtë fenomen, për këtë veprim të këtij politikani, ai çfarë qëndrimi ka mbajtur. Dhe në një moment të caktuar ai mund të bjerë dakord me mua si artist, si karikaturist, se si e kam paraqitur, po mund të jetë edhe e kundërta. Nuk është dakord me mua dhe është dakord me krye bashkiakun. Dhe kjo ndodh më shpesh, që çuditshme që nganjëherë bijem dakord me politikanët, sesa me artistët dhe qytetarët që thonë një të vërtetë. Pra, edhe kjo ekspozitë në çdo karikaturë ka çdo hap, çdo veprim në fenomenet, në veprimet, në të gjithë krimtarinë e krye bashkiakëve, tre kamberve në një derë, gjithem, se edhe unë çdo politikan që e vizatoj me shumë dashamirësi, sepse po bëj një vepër arti. Artist, politikan, miq e kolegë të shumë të ishin të pranishëm në promovimin e punës 15 vjeçare, të prezantuar përmes 200 karikaturave të Bujar Kavexhiut. Unë jam vërtet i emocionuar nga ekspozita e Bujarit, miku tonë të hershëm. Për arsye se vere që në këtë kohë, kur krahas përballimit të një tematike të gjerë që shkon nga fusha e jetës përditshme, ajo artistike dhe deri tek politika, Bujari ka ditur të mbajë një ekuilibër. Dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht pozitive. Karikatura flasi shumë dhe është pirtë protestus, një reagim me pak fjalë, por më shumë me penelin, ka folë profesori për të dhënë atë që ku jemi dhe ku duhet shkojmë. Ndër të pranishmit ishte edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili ndosë se ka mendime të kundërta me karikaturistin Bujar Kavexhiun, respekton artin e tij. Unë dhe Bujari në 99.9% të gjërave nuk bijem dakord. Në shumë prej temave tona ne kemi syzat tona politike, unë i kam roza, ai ka bojqelli. Ama duhet pranojmë që pjesë e qytetarisë është edhe që të biesh dakord, mos biesh dakord. Për të gjithë artëdashësit e punës së Bujar Kavexhiut, ekspozita do të vijë të qëndrojë e hapur në Muzeun Historik, por mos haroni maskat dhe distancën fizike. Kjo ishte ekspozita, përgëzime edhe një herë, po shumë interesante ta shikoj, kaq e çuditshme si ekspozitë, gjithë njerëzit me maska. Po, edhe kjo interesante. Si e ke përjetuar këtë herë? Natyrisht. Duke ishin sigur, mos infektoheshin nga humori. Por është interesante më tepër atë që thash që sepse është edhe një rikujtes, do të thonë është një jetë e tërë që vetë spektatorët që vinë, vizitorët, në çdo moment, në çdo karikaturë, shikojnë një ndodhi, një ngjarje, shikojnë edhe dëgjojnë më tepër një batutë që është thënë, dhe ajo është e fiksuar në anën figurative. Kështu që në këtë drejtim është ajo batuta që thash, shohin veten e tyre. Dhe natyrisht mund të bien dakord, mund të mos bien dakord. Si të du komenti, zoti Erjon Veliaj? Tashti, a i tha që ne jemi me mendimet të kundërta, e kupton, jo gjithmonë mendimet e kundërta, e kupton, apo sepse do të ishte flagrante, pasaj do të ishte sigurisht qëllimi në vetvete. Po secili për një veprim të caktuar, edhe unë për një veprim të caktuar, kam edhe anën pozitive që e pranoj, bile edhe në këto karikatura, ka një lloj pozitiviteti, nuk është vetëm kritik, por është edhe një lançim i punës në këtë drejtim. Por ajo që ishte më rëndësishmja, jemi të kundërt ndoshta në mendime dhe në veprime, por ajo që është rëndësishme në pjesëmarrjen e ekspozit, është ajo, qytetaria. Edhe unë e them gjithmonë, Tirana ka shumë banor, por ka pak qytetarë. Dhe qytetaria është një dhundi, është vlerë. Dhe jo gjithkushi që mund të ketë lindur në Tiranë, jeton në Tiranë, po vështirë është të quhet qytetar. Duhet të kesh disa vlera që me të vërtetë. Pra duhet të fituar, ëh? Nuk të durohet qytetaria, duhet të japësh, duhet të japësh për këtë emër. Duhet të japësh shumë që të tjerët të thonë me të vërtetë që ky është qytetari i denjë. Absolutisht. Kjo ekspozitë do të qëndrojë hapur deri në datën 15 qershor deri ditën e hënë. Deri të hënën. Deri të hënën. Kështu që të gjithë do të kenë mundësi ta ndjekin, ta vizitojnë edhe gjatë fundjavës. Problemi është hapur në Muzeun Historik Kombëtar për gjithë ata që duan të shkojnë edhe në Muzeun Historik të kalojnë një pasdite ndryshe edhe para dite sigurisht me karikaturat me humor, por edhe me mesazhe, patjetër, sepse karikatura këtë ka elementin e vet të fortë, duke thumbuar, duke bërë humor edhe thumbon apo jo. Sepse kjo është më e bukur, më shumë se unë në përgjithësi edhe në vizatimin tim
nuk abstragoj shumë, nuk deformoj shumë. Do më thënë, sepse unë merem vetëm me ndodhin, me fenomenin, se sa të deformoj personajin. Mm-hmm. Personajin e vendosë në një ato këndvështrim humoristik, mm-hmm. duke e kritikuar, duke, do më thënë, në ato që unë nuk jam dakord. Se edhe kjo nuk është puna se është vetëm mendimi im në ato momente. Në ato kuadrat të vogël nuk është vetëm mendimi im. Do thua është edhe një mendim i një masë të gjerë, sepse unë, para se të bëj karikaturën, ndjek atmosferën e një veprimi, e një batute, mm-hmm. e një fenomeni që ndodh, se si reagon masa, mm-hmm. si reagon njerëzit, çfarë thonë, në shtyp, çfarë shkruajnë analistët, gazetarët, në televizione, programet e ndryshme, etjera, etjera. Këto të gjitha goditje në qofës, unë ngërmulloj në një gjë. Ja që thonë, mm-hmm. dhe pasaj dalë të kajo. Po, unë qarë thëpë. Mm-hmm. Atëre, ajo e gjithë atje është mendimi im. Por, që me të mund të jenë dakord, që përfaqëson një mendim shumë popullor, apo jo? Po, pikërisht, pikërisht. Të një pjesë të madhe të njerëzve. Dhe gjëja më e mirë është që, edhe për atë që është në mm-hmm. karikaturë, do të thonë, e shikon, ndoshta mund të vi dhe pak idhur, po me siguri që do të qesh. Kjo ekspozitë ka qenë planifikuar që të çelej në datën 8 mars, po, për shkak të COVID-19 u shty edhe u bë mirë që në 8 qershor. Më mirë pse? Më mirë sepse do të ishin çik un tani është humoristike kur e thua, po kjo ekspozitë do të hapi me 8 mars. 8 marsi dita ndërkombëtare e grave. Do ishte humoristike. Në ditën ndërkombëtare të grave hapet një ekspozitë për tre burra. Do ishte një çik kështu si. Po, atëre vetë politika i ka shmangur, sepse ndoshta kjo është më saktë. Janë burrat që i zënë vendin grave. Mm-hmm. Sepse në qofse në politikë do të ishin gratë, do të ishte më bukur. Do ishte më e butë, do ishte më e sinqertë politika, do ishte më dashamirëse, do të ishte do të ndjeje rrahë zemre. Do ishte bukur, kjo mbetet një nga ëndrat e tua dhe të gjithëve, patjetër, për të përmirësuar shumë ka vendi ynë edhe në këtë drejtim, por në lidhje me planet për realizimin e kësaj ekspozite, je shprehur edhe kur ke qenë këtu në studio Vujar në datën 31 dhjetor në programin e asaj dite, ke qenë i ftuar dhe kur kemi pyetur të gjithë të miqtë të studios se çfarë dëshirash kishin për 2020-ën, njëra prej dëshirave të tua ishte pikërisht çelja e kësaj ekspozite. Dua ta kujtojmë këtë moment, le ta ndjekim. Ah, unë jam kurioz. Kam shkruar një komedi dhe do t'a vë në skenë në teatr. Ah, sa bukur. Në teatrin e ri të komedis, sepse tani kemi një teatr komedie që është tek komuna e Parisit. Aha. Ati është një salë shumë e bukur, që është teatri komedis. Dhe përveç asajt kam botimi i një albumi me karikatura, rreth 200 karikatura, aha, me titullin Tre kamberë në një derë, që janë tre kryetarë të bashkive, Rama, Basha dhe Veliaj, karikatura miqësore kuptohet, uh-huh, po edhe me kritik, dhe e treta është botimi i vëllimit të 5 me karikaturat që botoj të gazeta Mapo. Këto ishë një listë gjatë me plane për 2020. Dhe i kam realizuar të treja. Edhe teatri, edhe komedia edhe teatrin, shumë s'ken. Po komedin, mm-hmm, kemi shfaqër komedin, mm-hmm, kemi bërë një turnene për të gjithë Shqipërin. Ah, kam botuar, albumin, që ja u kam sjellur dhurat. Faleminderit. Dhurat dhe bile më pëlqen dhe kjo gjetje. Albumi me karikaturat e kësaj ekspozite, po, të kësaj ekspozite. Po, janë 200 karikaturat dhe dua të lexoj këtë. Po. Zonjës Rudina Magjistari. Magjia e televizionit. Faleminderit. Me shumë simpati e respekt. Shumë faleminderit, i dashur Bujar. Kjo është albumi. Faleminderit shumë. Nuk janë karikaturat e vetme që kam nga Bujar Kabexhiu në shtëpi, më ka ndodhur të kem edhe të tjera. Ka dhe libra të tjera, albume të tjera. Edhe libra të tjera, kështu që sa bukur edhe që i fikson edhe po, përjetësisht letë edhe në këto libra për të gjithë për t'i parë. Faleminderit shumë për këtë dhuratë. Ekspozita ambulante. Ekspozita ambulante, mund ta marrësh me vete, edhe kur lëviz, shikon, qesh, kalon kohën, argëtohesh, që është një libër i bukur për ta pasur në shtëpi edhe her pas here për ta shfletuar. Sa herë je keq me humorin, kam përshtypjen unë? Po, është mirë të shfletojmë këtë libër. Ose kur të bësh humor për shembull politikanët, e hap të. Merr një ide, merr një batutë aty gati. Kur do të ngacmosh diçka. Kjo mund të ishte një sugjerim i mirë edhe për ata që shkojnë në debate politike, ë? Po, shumë mirë. Ti referohesh këtij libri më përpara. Dhe ti ke batutat gati. Ti ke batutat gati. Mirë, në lidhje me karikaturat, një pasion i hershëm i yt i vizatimi. Filmi i animuar,
kam përshtypjen që ti e ke ngritur atë si institucion që në fillimet e vera, nga të parët. Unë mbaj mend që në ato vite kanë qenë disa filma vizatimor të jashtëzakonshëm, që edhe sot tek sa ditë unë dua të sjell njërin prej tyre. Kolonën zanore të personazhit Pipiruku. I famshëm Pipiruku në ato vite, ka qenë Pipiruku një personazh tërësisht i krijuar nga Bujar Kapexhiu. Ndërkohë e sjellim sepse e kemi, e sjellim në Splitter gjatë kohës që flasim. Është ja, ja sa i këndshëm. Është një personazh i veçantë, edhe mua më pëlqen shumë si krimtari në këtë drejtim, por ajo që është shumë e bukur është edhe muzika që pëlqejet shumë nga fëmijët dhe është një muzikë e krijuar nga kompozitori mjaft i njohur që sot nuk jeton më, ndjes pas, Aleksandër Lalo. Ka bërë një muzikë jashtëzakonisht të bukur, shumë të ndjerë. Dhe është vërtet shumë e bukur, ja është një këngë aq e njohur ndërkohë dhe edhe sot tani të fillojmë ta këndojmë jam e sigurt që brezi e shumë e shumë breza të tjerë e din përmendësh. Tekstin e këngës, muzikën sigurisht, por edhe imazhet, ja. Pipiruku, ky është njëri nga seritë e Pipirukut, sepse ka qenë një serial i gjatë, apo jo, histori të ndryshme me këtë personazh. Ne u arritëm të bëjmë 3 seri, dhe pastaj problemet me këtë vazhdimësi janë gjëra fonde, gjëra etjera, për të mos i zgjatur në këtë drejtim, e kupton, po ka mbetur tek 3 seritë. Tre seri. Po pse se keni menduar të vazhdoni? Sot ka ardhur një kohë që filmat vizatimor të mirë shqiptar po kërkohen. E di, po kam përshtypjen që interesi për filmin vizatimor, interesi në përgjithësi për filmin kam në rënë, sepse nuk po ka kohë qeveria të mendoj për gjëra shumë, si që mendon më të rëndësishme, si sa për filmin, aqë më tepër për filmin vizatimor. Por është problemi që edhe në qendrën kinematografike vin pak fonde, kush do t'i marri i parë, dhe për filmin vizatimor, po thuaj se është i braktisur. Do të thonë, ne nuk prodhojmë më filma vizatimor. Një lajm jo i mirë ky edhe të trishton kur e dëgjon, edhe kur shikon që nuk ka asnjë plan edhe në të ardhmen për të realizuar diçka të tillë. Shikon, në këtë drejtim ka zhvillim aty kur një njeri drejton një njeri që është i dashuruar mbas një gjëje. Në qoftë se ti nuk e pëlqen filmin vizatimor, po themi, ose nuk e pëlqen filmin, ose nuk e pëlqen artin, e kupton, është e kohët që të mendohet se duhet të ketë zhvillim. Kështu që janë rregullat të tjera për të mos i hyrë kësaj pune, për të mos i humur humorin bisedës tonë dhe kënaqësisë tonë, të mos flasim për gjëra që janë të braktisura. Megjithatë, këto kanë mbetur kujtimet bukura, punë të bukura, vepra arti të vërteta. Kjo është absolutisht që vazhdojnë edhe mund t'i shohim edhe sot, apo jo. Gjithmonë duke e mbetur tek karikatura, në vitin 2004 e kam pasur zotin Bujar Kapexhiu të ftuar në një nga programet e mia të atyre viteve, ka qenë Taksi Rezervuar. Aty zoti Bujar më bëri një karikaturë të shpejtë, por edhe unë nuk e di nëse e mban mend Bujar, të kam bërë një karikaturë aty. Para, i thonë, 16 vitesh, do të ta sjell ta kujtosh. Jo karikaturën, por xhirimin, video në atë momenti, shihe. Rudina, okej, atëherë unë kam një kërkesë. Rudina, me që Bujari të shëmtoj, a mundesh ti ta zbukurosh pak Bujarin? Ashtu. Këtu. Bujar, unë do jem më shpejt se Bujari. Të lutem zbukuroje pak. Kjo është karikaturë Bujar. Si këtu, e feza për. Shkëllqyshëm, me të vërtet. Ky është arti. Isha kapur karakterin tënd aty. Po pra, kjo është puna. E para fare në një linjë të kapësh karakterin. Ajo është gjëja më e vështirë. Dhe ti ke arritur lartësinë më të madhe. Më vjen keq që s'e kemi ruajtur atë flet, po pra, ta kishe pasur. Po që nga shumë e bukur, që ka si kujtim. Kemi video kujtim. Kemi bërë gati sërish të tabelën. Unë këtë herë dua një karikaturë dhe këtë herë do ta marr në shtëpi, do ta vendos në kornizë, timen. Tani mos më shqetësoj shumë, një çik me mas. Problemi është do të jetë një çik. Se dua që ta shoh dhe të më pëlqej pak vetja. E habitshme dhe kush dëgjoj që ti bësh karikaturë Rudina Magjistarin. Nuk hyn ke kribet?
Nga ato që nuk dënohen, nga ato që nuk dënohen. Jo, jo, nuk është, që... nuk, kodi penal nuk ka që një bukuroshe të bësh karikatur. Ji i qetë, më do të të ftoja të provoje diçka tani nëse do të mundemi. Kam frikë se do mdrillet dora. E provojmë, do jemi aty pranë teje, do jemi aty pranë teje. Dakord. Të lutem. I kemi të gjitha gati këtu, tabelën. Se janë të përgatitura të gjitha. Po, markersat, lapustilat, lapsat me ngjyra, si themi. Jo, janë vetëm, ashtu si që më bërë mua bardhezi, ashtu du të bëjdo më bardhezi. Bardhezi, du da kemi edhe ne këtë karikatur ti me këtu. Vetëm një gjithë të shpejt, naturisht, e këtë? Po, ki parasysh që du da marë në shtëpi, du da vendosë në një faqe muri, mos e harro asë një herë këtë. Shojmë, shojmë bujarin, detaj bujarin, dhe shojmë që duke bërë. Mirë, dhe tani të flokët okej, po të shojmë. E di se ju e keni ke në vënd tjetër mendimin. Filoni, aty ku fillojnë, ja, këtu është. Aty ku qëndron karakteri njeriut, me gjithse varet, dikush mund të ketë sy, dikush mund të ketë diçka tjetër në portret, një hund, apo... Pastaj, mund t'ja japun mija s'ti me ta ngjyrosi si për këtë, për shëmbu? Se do dojnë da kësha me ngjyra. Bujar, më ke trajtuar me shumë dashuri. Nuk e doja kaq të mirë, kaq të bukur. Doja një karikaturë për e vërteti. Atëherë unë do të thonj. Po e di që ti më do fort. Atëherë do të thonj një gjë. Shumtoni, ju lutem. Që të bëjmë një karikaturë të bukur. Falenderoj shumë. Do ta kem kujtim, do ta bëjmë edhe një film këtu. Po, me kënaqësi. Edhe një film dhe të shohim filmin e Bujar Kapexhiut. Kapexhiu, bë Kapexhiu. Po, e bukur. Të falenderoj, Bujar. Ulemi dhe për të shplodhur pak, po. Kënaqësi për mua që arrite, domethënë të pozosh. Kjo ishte. falenderoj shumë. Unë dua që gjatë kësaj kohe, ndërkohë që të pushojmë pak, të sjellim një moment me disa nga filmat ku Bujarin e kemi parë tashmë si aktor ndër vite, vetëm për batutat e bukura të përzgjedhura, le t'i shohim dhe kthehemi në studio. Përshëndetim ton dhe përshëndetin e të bukurave sinjorina. Bravo, Melvin! Jera i vërtet! A, falemderit. Falemderit. Me siguri do tjetë një udhëtim i mrekullueshëm. Është era e parë që këtë rrugë e bëjmë det. Po, Sazani Unis. A, jo, nuk pranova. Nuk pranova se ju e dini, dy mendime të kundërta nuk mund të udhëtojnë në të njëtën rrugë. Sa filozofike kjo, dy mendime të kundërta. Vetëm më pëlqeu kjo gjë që kishin zgjedhur nga filmi Dueli i Eshtur. Për të bukur së njëri. Po ka njëri që se dia të batut. Si mund të zgjidhim tjetër ne? Po jo, më bukur, sigur e kam ngritur për ju. Edhe shkonte fiks pas karikaturës që patëm në studio. Bujar, falenderoj shumë që ishe sot në studio, në këtë bisedë. Faleminderit për ekspozitat e bukura që ti realizon gjithmonë. Edhe të uroj krimtari, akoma më shumë, pa fund. Cili është projekti radhës yti? Kam një dy libra në përduar. Libra? Po, kam libra. Proz, letërsi apo publicistik? E di që të të them një sekret, po mëse dëgjojnë tjere. Fa. E di që kam një libër me poezi. Jo, Bujar Kapexhiu që shkruan poezi, kyqë nga lajmë. Kur që lodhe, kur lodhe duke shkruar prozë, duke vizaturë, kupton, edhe atëherë ulem edhe bëj poezi. Gjithmonë poezi satirike, me humor, me kunja, sepse më duke si loja e rimave, e kupton gjërat të tjera, organizimi vargjeve, vargjet e lira, vargjet e me ato që janë, me rim, si themin, me rim, rima e puthur, rima e alternuar, që kemi bërë në shkollë, dhe kupton e tjera, tjera. Është kënaqësi të vargëzosh. Nuk po them që bëj poezi, se është fjalë e madhe, poezi. Vargëzoj. U bëra shumë kurioze dhe mezi po pres ta kem në duar këtë botim. Kur planifikon se të jetë? Secila nga ato ka një problematikë që ne kemi për ditë. Kështu që do ta kesh gjatë këtij viti e planifikon? Gjatë këtij viti do ta botoj.
Kështu që të presim sërish në studio kur ta kemi librin e Bujar Kavexhiu ndërduar. Të falenderoj shumë edhe një herë që ishe këtu edhe të uroj shëndet dhe më të mirat. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, edhe për mua kjo që si një reklam për ekspozitën, edhe një vlerësim për këtë. Ishte më tepër një lajmërim edhe për publikun në mënyrë që të shkojë të shohë një ekspozitë të bukur. Ju jeni televizion tepër gentil. Tepër komod. Jeni gjithmonë i mirëpritur. Faleminderit. Jemi të hershëm. Faleminderit. Miq të vjetër. Faleminderit Bujar Kapexhiu. Edhe një herë ekspozitën e tij Tre Kamber në një derë në Muzeun Historik Kombëtar, gjatë këtyre ditëve deri të hënën në mbrëmje, ekspozita është e hapur për t'u vizituar nga të gjithë. Faleminderit dhe sukses edhe një herë. Kemi publicitet, takojmë pas pak.